pasion, rrezik dhe adrenalin që nuk ndalet. Grupe të rinjve me vetura të modifikuara sfidojnë ligjin, rrezikojnë jetën e tyre dhe të tjerëve, duke të kaluar kufit e shpejtësisë çdo sekond. Zonën 120 ka lëviz me shpejtësi 215 km/h. Në çdo lëvizje, teknologjia avancuar e policisë së Kosovës i ndjek dhe i kap shkelësin. Njëjti të shqiptohet gjoba 300 euro, 3 pikë negative dhe ndalohet patër shoferi. E vendosur të ndëshkoj çdo shkelës të rregullave të komunikacionit. A bëjmë kontroll teknike? Gjobat vinë drejt në shtëpi, përmes zarfit, pa pasur nevojë të ndalojnë veturat. Të premten në ora 20:20 vetëm në RTK, uniformat